nuk kemë një problem kryesor këtu. Kemi një kërkesë reale, edhe një kryeministër i real në raport me kërkesat e punëtorëve. Unë them se ka ndjesin, e ka kapricën shumë të lartë. Është duke i zhgënjy, është duke i zhgënjy, edhe vetë antarë të vizë të ndoqë. Edhe prandaj, unë prej zotit Kurti, i bëj këtes zotit Kurti, pavarësisht që zotit Kurti nuk në të gjanë, se nuk shikon debate, të ketë parasysh që ka mira punëtor të arsimit, që kontribojnë edhe në këto kushte, kontribojnë jashtëzakonisht shumë, mos ja lëni gjithë barën e arsimit suksesshëm apo të pasuksesshëm arsimtarëve. Mos e harroni familjen, mos e harroni lagjën, mos e harroni shoqërinë. Pra,